4 besimtar musliman të arrestuar mbrëmjen e të premtes për veprime me qëllime terroriste dhe nxitje të urrejtjes fetare mbetën në qelim me masën e sigurisë arrest në burg. Ky vendim u dha nga dy gjyqtarë të gjykatës së krimeve të rënda, të cilët pranuan kërkesën e prokurorisë. Kjo e fundit ka ngritur dyshime se 4 të arrestuarit në bashkëpunim me disa shtetas shqiptar nga Kosova dhe Maqedonia po organizonin dhe siguronin financime për dërgimin e besimtarve musliman në luftën e Sirisë dhe Irakut në krah të organizatës terroriste të Shtetit Islamik. Këto akuza të dyshuarit Ergys Fazlia, Bekim Protopapa, Medat Hasani dhe Xhezair Fishti i hodhën poshtë duke pretenduar se janë të pafajshëm. Ata i thanë gjykatës se policia dhe prokuroria i kanë arrestuar vetëm pse janë besimtar musliman dhe se nuk kanë lidhje me terrorizmin. Të njëjtin qëndrim mbajti edhe nëna e mjekut të Malsisë së Madhe, Bekim Protopapa, e cila tha se djali i saj është i pafajshëm. Kam burr, e kam rritje tim çunin. Është besimtar, është njëri i ndershëm, punon në rreth, shkon në është në rreth, shkoni pyesni fshatarët sa e duan. Natën u shkon atje kur ka nevojë. Fëmijët ja u ka sjell Tiranë, ja u viziton. Një baba me tre vajza të vogla ti je terrorist? Thjesht besimtar me shpirt. Absolutisht, asnjë. Thjesht ka ardhur në seancat gjyqësore kur dënoheshin ata të tjerët. Kaq. Ka dëshmitar? Jo, vinte shifte si besimtar. Kjo ishte e gjitha. Vetëm për këtë, ndoshta e kanë parë aty edhe o burrat kapin këtë. Pavarësisht këtyre pretendimeve, gjyqtarët e gatshëm që zhvilluan seancën gjyqësore me dyert të mbyllura, urdhëruan izolimin e qelit të 4 të dyshuarve duke i caktuar masën e sigurisë arrest në burg. 4 të dyshuarit u arrestuan në Shkodër vetëm një ditë përpara se të zhvillohej ceremonia e lumturimit të 38 martirëve të Kishës Katolike. Ata po përgjoheshin prej kohësh nga prokuroria për krimet e rënda pas informacioneve të referuara nga Shërbimi Informativ Shtetëror. Prokuroria për krimet e rënda zyrtarisht nuk pranon të jap detaje për këtë dosje, me arsyetimin se hetimet nuk kanë përfunduar pasi po vëzhgohen edhe nga një grup tjetër personash me cilësinë e bashkëpunëtorëve të 4 të arrestuarve.